Në pikën e kalimit kufitar të KKV-s vjen ende të ketë një numër të lartë qytetarësh shqiptarë të cilët të rikthehen në vendet e tyre të punës. Një numër i lartë qytetarësh zgjedhin dhe të kalojnë përmes kësaj pike, ku vetëm përgjatë 12 orëve kanë hyrë në vendin tonë 2295 shtetas, ndërsa kanë dalë përgjatë këtyre 12 orëve 4264 shtetas. Nga ana tjetër vetë migrantët shprehen të kënaqur me të gjitha shërbimet, duke cilësuar këtë si një vit të mbarë dhe pa u shoqëruar me probleme, ndryshe nga vitet e kaluara në pikën doganore të KKV-s, ku ka pasur radhë të gjata, sidomos nga pala greke. Keni kohë që prisni tani në këto momente? Jo, 5 minuta. Besoni se do të kaloni qytetin në palën greke? Besojmë, shpresojmë. Jetoni familjarisht në Greqi? Po. Shumë e qetë, se prisim kështu soi. Shumë e qetë ishte edhe ku kthehen. Po nga pala greke besoj se do keni probleme? Se di në shonë është. Greqi për të vazhduar punën apo jo? Po. Aty jetoni? Aty jetojmë, po. Prej sa vitesh? Prej 8 vitesh. Ju kanë krijuar probleme kur u kthyet dhe tani që do të Jo, as pak, vetëm kur erdhëm kishte shumë radhë, më thënë kjo ishte gjitha, edhe që nuk punonin të gjitha sportelet. Po tani? Tani nuk e dim, kur të shojmë, kur të shkojmë. Keni shumë që prisni tani? Tani jo. Me sa shikojmë, funksionojnë të 3 sportelet rregullisht. Po nga pala greke besoj se do kaloni një lloj? Nuk e dim, këtë nuk e dim, po nuk besoj. Është e parë që kalojmë këte, se kalojmë nga qafbota gjithmonë. Mirë. Po kur u kthyet nga u kthyet? Nga qafbota. Kalojmë shumë mirë. Po këtu tani keni shumë që prisni? Ja, tani sa erdhëm. Kur erdhëm s'kishte njëri faktikisht. Kemi ardhur nga data 23 dhjetor. Nuk ishte lëvizje, autobusat ka se për arsye dihet që njerëzit tani është krizë dhe nuk ka mundësi. Nuk kemi pas ndonjëherë probleme deri tani, edhe nga pala shqiptare dhe nga pala greke nuk kemi pas ndonjëherë probleme. Tani dihen ata, si themi, dihet kush është i miri dhe kush është i keq, po ta themi kështu. Ju jetoni në Greqi prej vitesh? Po, kemi. Me dokumente të rregullta? Po. Një numër i lartë mjetesh kanë hyrë dhe dalë nga kjo pikë, ndërsa shumë emigrantë zgjedhin që të kthehen në vendet e punës me autobusët e linjave.